Serial kushtuar Kosovës me malet, verat dhe traditat e saj në serialin e televizionit Zviceran. Sa bukur kjo. Do t'jemi drejt për drejt nga Curiu me Shipe Sulejmani që është shkrimtare dhe që ka marrë. Edhe gazetare, gazetare, është autore, autore e këtij seriali edhe këtyre epizodeve. Shipe, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi nga Prishtina, Shipe. Mirëmëngjesi nga Curiu, përshëndetje Kosovë. Kemi pas, mirë shumë, Shipe, po shpresojmë jeni mirë edhe ju të kemi pas në studio kur e ke promovu librin edhe ka qenë knatësi sigurisht me bisedu edhe prej atëherë, po e shohim që ti nuk po ndalesh edhe me libra, edhe me promovime, po edhe me punën tënde që është primara, puna e gazetarisë. Se ti ke nisi gazetare, mandej doli libri, u bën edhe shkrimtare. Po, ashtu është agron, me të vërtet e maj men shumë mirë herë në parë kur kam qenë të tine emision, mirë me gjesi RTK-ja dhe Kosova, dhe prej atëri kanë kalu shumë muaj dhe kemi arrit edhe tjera mënyra për me shpërnda kulturën e Kosovës edhe shqiptarve generalisht, dhe tani jemi në atë momentin që edhe kemi në televizionin e Zvicrës që me bën shumë krenare që kemi patur mundësin ti tregojmë edhe këto, po thonë, do tema që ndoshta nuk janë shumë të njohme edhe në diaspor për Kosovën tonë të bukur. Absolutisht. Agroni të pyetë nëse ka nisë të transmetohet ky serial në televizionin e Zvicrës, Shqipe? Po, transmetimi ka qenë para disa dite dhe kritika ka qenë mrekullueshme. Sa epizode ka seriali, si shtrihet, na trego pak detajet. Po, kanë qenë 5 epizoda që i kanë përmbajtë, disa temat të ndryshme, si për shembull edhe që kemi qenë Stone Castle, edhe kemi promovu edhe verën e Kosovës, po kemi qenë edhe të Gjeraldina, në shtëpitë Gjeraldina Vula, që na ka tregu jo vetëm si përgatitet një tavë shtëpie, po edhe çka është tema ndërmjet shqiptarëve që jetojnë në diaspor, po edhe që jetojnë në vendlindjen tonë, si bashkjetojmi, ndoshta kemi edhe paragjykime, përse kemi paragjykime dhe si do të mirëmbajmë edhe kulturën shqiptare në të ardhmen, kështu që kemi pasur shumë tema të ndryshme. Çka po të parasysh, Shqipe, kur fillove me realizu edhe me ideu së pari këtë serial, se këto emisione, si më thonë, a deshte me u tregu zviceranëve, shikuesve të Zvicrës, një Kosovë ndryshe, një shoqëri shqiptare që jeton këtu, edhe mandej eventualisht se si përkthehet ajo në Zvicër tek bashkëdhjetarët tonë, çka kishe synim? Taman ajo që edhe përmendit i agron, se në diaspor shpeshere edhe vetë shqiptarë që jetojnë në diaspor nuk i njohin gjithat temat që i përmban Kosova, gjithat bukuri që e kemi në vendlindjen tonë. Shumë temat nuk kanë arritë deri në diaspor me mbri, po edhe të zvicranë që jetojnë bashkë me shqiptarët në Zvicër, ka akoma shumë pytje që kanë betur pa të përgjigjur. Kështu që ideja e serialit ka qenë me tregu jo vetëm historia reale, se në fund është ma rëndësishmja që jemi autentike. Nuk është që jemi perfekt në gjithë aspekt, po besoj që paragjykimet ndaj shqiptarëve në diaspor janë të pa arsyeshme dhe qëllimi i këtij serialit ka qenë me tregu edhe një anë tjetër kosovare që deri tani nuk kam rrimë arrit në Zvicër apo në diaspor dhe mbas kritikave që i kemi marrë ka qenë një serial që u mirë prit me shumë dashni se jo vetëm shqiptarë që e kanë shiku janë prekë në zemër, kemi qenë edhe të grupi valtarë, shota të Prishtinës që është grupi valtarë kombëtar dhe që të gjithve në kanë prekë në zemër dhe në kanë dërgu lot në ftyrë, kështu që ka qenë për gjithë ata që e kanë shikue serialin një moment shumë emocional të shohëm tani si u zhvillu Kosova në 20 vitet e kaluara dhe si kemi shku për para me kulturën tonë dhe është diçka shumë e mrekullueshme si në aktivizëm, si në kulturë, si në film, si edhe në politikë, në gjitha aspekte që jemi mundu me i përmballë në këtë serial, besoj që kemi arrit një piktur të bukur të Kosovës. Nuk e di nëse Zvicran nuk din diçka për shqiptarët realisht se një pjesë e madhe e shqiptarëve jetojnë në Zvicër, por le ta quaj më tepër si dokumentar bazuar në gjëra reale, në gjërat prekshme, në vizitat që i keni bërë, më tepër, apo jo në një 5 cikle dokumentarës që faktografojnë Kosovën në një farë mënyre. Nga disa dimensiona, që mund të bëhet shumë të njohur. Ashtu është.
edhe sa i përket kulinarisë, kuzhinës, a? Në fakt se e thamë edhe me Alkjetën Shqipe, ma herët që nuk besoj që ka një zviceran që se ka një kontakt me shqiptarin. Do të thonë, qoftë fëmijët në shkollë, qoftë në vendin e punës, qoftë në ndërtesa, nuk besoj që mund të ketë një ndërtesë në Zvicër për shembull që s'ka një familje shqiptare, faktikisht ose një shqiptar. Kështu që po besoj kontakti zvicerano-kosovar është shumë intenziv. Tash. Definitivisht është. Qysh, po ashtu është. A po mendon që me këto dokumentar, me këto seriale, ke arrit me tregu edhe një anë tjetër të kosovarve? Shpresoj, ajo ishte ideja e këti dokumentarit, sepse edhe pse kemi kontakt me Zvicran, apo edhe Zvicran të meneve që kanë kontakt, prapë se prapë janë disa paragjykime që nuk folën kështu lirisht në ndërmjet dy partijave. Dhe kjo serial me shumë tema që ekzistojnë paragjykime, e ka pas qëllimin të ofroj njerëzit mi bisedu për këto teme edhe me pas një bised jashtë aty në paragjykimeve që i kanë dy popullit ndaj njëri tjetrin në fakt, po edhe Zvicran duhet me thonë që janë shumë të hapur me njoftu kulturën e Kosovës. Për mu ka qenë një ndeshje shumë e madhe që televizioni i Zvicrës më ka ofru dhe më ka tregu, po jemi të gatshëm me shku në Kosovë, me bërë mundin, me ardha atje, me zbulu kulturën shqiptare, kulinanikën, gjithat ato aspekte që i ka Kosova, dhe është një shej shumë e mirë që televizioni kombëtar i Zvicrës e merr atë përgjësi dhe thot ne po dojna mi afru këto dy popuj me njëri tjetrin. Kështu që besoj dokumentari shqipe, po mendoj po seriali dokumentar për mendimin tim. Në çfarë termini kohor që mënyrë që ta kenë pasur më afër shikuesit me pa? Edhe janë transmetuar gjithë episodet, a kanë mbetur edhe ndonjë pa u transmetuar? Jo, tani janë transmetuar gjithat episodet. Gjitha, po. Janë një YouTube, po besoj. Po, janë tani online, janë në YouTube, janë në faqet srf.ch, po edhe në vitin e ri e kanë ky televizion i Zvicrës quhet SRF, dhe SRF-i e ka në fund vitit një përmbledhje të momenteve më të bukura të vitit dhe më kanë tregu që edhe seriali do të jetë një prej atyre, kështu që masë vonti edhe njëherë në dhjetor do t'i shohim ato momente në televizion, deri atëherë janë edhe online në webfaqet të SRF-it edhe në YouTube. Mit Beku, tash për tash, a ke marrë mesazhe, a ke marrë kështu përshtypjet njerëzve që i kam pa, jo vetë shoqënisë, jo vetë rrethin ngushtë, po edhe një audiencë shumë atë gjanë që është ajo zvicerane? Po, Agron, të thëmë të drejten, unë e marrë shumë mesazhat generalisht kur publikoj intervista apo diçka, po si mbas këti serialit që me mija ka marrë mesazhat prej njerëzve të huaj, që nuk i kam njoftë si në për në rjetet sociale, po edhe në rrugë, kur më kanë taku, më kanë tregu, a, ti ja e Shqipja që ka po serialin. Edhe ka qenë një kritik shumë e bukur se u vrejt që populli jonë ka pas nevoj me tregu vetën si që jemi realisht, si që përjetojnë na kur këthemi në Kosovë, si përjetojmi njerëzi që jetojnë atje, edhe kulturën, edhe si po zhvillohet shteti. Edhe ka qenë shumë emocionuese edhe për njerëzit me pa një serial ku krejt epizodat kanë qenë pozitive. Nuk ka pas kritik, nuk ka pas një paragjykim që u shtyje edhe më përpara. Për kundrazi jemi mundu me ofru njerëzit me kulturën shqiptare dhe në bas kritikave e kemi arritë edhe atë qëllim, po tani shihet edhe në vijim apo mundemi me vazhdu punën në drejtim që edhe pak ndoshta nuk kemi nevoj me shprej kulturën shqiptare në këtë njërë se krejtë e njohen. SRF është një kanal serioz atje, është televizioni kombëtar i Zvicrës? Po, është televizioni kombëtar i Zvicrës, është ma i njohur në Zvicrë. Kjo është një satisfakcion shpesh kur shfaqet në një televizion kombëtar. Me sa di unë ka dhe një televizion shqiptar në Zvicrë? Jo, ka disa. Po, është si Folshqip Show që ekziston, kemi shumë mundësia që edhe i ndajmë eksperienca tona si shqiptar në Zvicrë, edhe për atë jemi shumë të lumtur, sepse është një punë e vlefshme kur ne si popull, edhe pse jetojna në diaspor, mundohemi prapë me kontribu në vendlindjen tonë mbrana shtetit, po edhe jashtë. Në fakt, Shqipe, nëse kemi parasysh media zvicrane, shpesheri kanë pasë kështu target shqiptarët.
edhe gazetat edhe mediat vizive elektronike në përgjithësi, po jo gjithmonë për të mirë, realisht, domethënë shpeshherë duket që e kanë pa vetëm një anë jo të mirë të shqiptarëve dhe nuk është prezantuar kjo vlera që ne e kemi. Domethënë edhe ju që jetoni atje, edhe ne që e kemi këtu. Kështu që duket që me ardhjën e juaj që keni marrë përgjithësi, tashmë keni, domethënë keni peshë dhe jeni nëpër institucione ka ndryshuar gjithçka. Domethënë për imazhin shqiptarëve edhe për prezantimin e shqiptarëve. Për shembull, këto ditë gjithashtu i kam pa rastësisht disa video të shkurtra, reportazhe të shkurtra të televizioneve zviserane, të nuk e di tash emrin e televizioneve, po që kanë ardhur, edhe me kurreshtje, me po ta zëm si bëhet një dasmë shqiptare, si e disa gjëra të tjera që aty në duket se ju interesojnë për shqiptarët. Janë edhe pjesëmarrës në parajendje të ndryshme, të gazetave të ndryshme të shqiptarëve këtu. Po bëhet fjalë për një komunitet shumë të madh të shqiptarëve që jetojnë në Zvicër dhe duket që po bëhet, thonë po bëhet kurreshtor edhe opinioni zviceran, kush janë këta tash, që po mrin kaq shumë edhe që po bëhen kaq zot. Apo është kështu shqip, a? Ashtu është, edhe Agron, që është interesant se zviceranët e kanë një lidhje komplet tjetër me kulturën e tyre dhe besoj që ajo ka qenë një arsye pse shpeshherë nuk kam mujt me paramendu pse shqiptarët e Zvicrës janë kaq të lidhën me vendlindjen e tyre. Dhe tani na pi ofrojmë në kulturën shqiptare, po mundohemi mi integru edhe ata në kulturën që e kemi në Zvicër shqiptare, dhe po rritet interesi shumë e ma shumë për me zbulu, po si është tani edhe në vendlindje. Edhe pse shumë televizione mundohen të shprehin kulturën e tyre, unë jam gjithmonë edhe pak kujdeshme se mundohem që, si e thash edhe më herët, ta tregoj Kosovën realisht. Normal që sikur në çdo shtet i kemi njerëz të ndryshëm edhe historia të ndryshme. Për mua është koha që duhet ta arritim një barazim. Me vite, gazetat, mediat zvicrane kanë tregu historia shumë negative për shqiptartë. E unë po mundona me libra, po edhe me këtë reportazh për shembull, edhe me intervista, me arrit një barazim që njerëzit e kuptojnë, normal që nuk janë krejt njerëzit në një shtet të mirë, ose të mrekullueshëm, ose shembullor. Po, shumica e njerëzve që vjen nga Kosova e kanë një histori shumë të thellë, një histori shumë bukur, e kanë një histori që përmban tradita në çdo aspekt, dhe për mua është e rëndësishme aton ta bëjmë njoftën, ta tregojmë kulturën tonë edhe në aspektet e bukura që i ka, e jo vetëm në lajme negative që i kemi. Kështu që interesi që po rritet është shumë i bukur, shpresojmë që edhe ne, se unë e di që në Kosovë i mirë pritin shumë mirë gazetarët, se kam përjetu edhe vetë kërkesh me ekipin e SRF-it në Kosovë, na kam prit, nuk dija si ta përshkruj, ka qenë si me u kthyme një familje në Kosovë. Dhe e di që Kosova i pret shumë mirë gazetarë dhe shpresoj që edhe gazetarë që janë në Kosovë kanë respektin për shtetin tonë të spjegojnë ato historia si janë në realitet e jo vetëm për klikime, se ajo gjithmonë është edhe pak një rrezik. E vërtet. Ky është kontributi i shqiptarëve realisht që jetojnë në Zvicër dhe dëshirojnë që të japin një pasqyrë të mirë të vendit nga ata vinë. Duke qenë se kemi shumë shqiptarë me nam sot edhe në Zvicër, edhe atje prodhohet një verë jashtëzakonshme që ka prej ardhen nga Kosova sigurisht. Pastaj kemi profesorë shkencëtar të ndryshëm që mirën edhe me mjek, që thon drejt njerëz politikës, po. Energjinë e përtritshme pa diskutim mjek. Në çdo fushë kemi shqiptarë që dominojnë. Mos e harro që janë AIK, tazo me futbollin zviceran, edhe në sportet tjera ku po marrin pjesë. Po. Besoj që edhe Zvicra krenohet me ta. Edhe si shtesë shqipe një dy herë e mposhtëm Zvicrën këto ditë. Në basketbol, zi e ke po ndeshjet? E kemi një ndeshje në këtimit, ku jo, e patëm të shumë. Mirë është, shumë mirë është, po e kam dëgju lajmin, vetë nuk e kam pa ndeshjen, po jam shumë e lumtur dhe krenare që sportista tonë në vend lindje po rritën edhe po bëhen që ta manë mu përment me më të mëdhajt në fushën e sportit në gjithë botën, kështu që vetëm për para. Shqipe, apo planifikon diçka tjetër, me që kjo ishte me sukses? Diçka tjetër të noj natyre, nuk e di, nështë ta ndryshe të prezentimit? Po, tani ta shofim si po zhvillohen, me siguri tani prej që u rritë edhe pak interesi, me siguri kemi mundësi me kriju një reportazh ndoshta pak më të madh, pak më të thellë, po pavarësisht atër jam duke shkruaj librin tim të tretën,
Dhe shpresoj që tani në vitin tjetër besoj do ta përfundojmë librin e tretë, Udhëtimin e Shoqës që vazhdon prapë në vend lindje. Nuk e di shive që apo bën ti në 31 korik në Zvicër. Duhet me uzbra, Zvicra duhet me arë njerës në Kosovë, realisht. Në shto ka qenë, ka A qenë ishe apo disa, i këndër me marë me pushimet? Do të vi në shtator, besoj, Okay. në një vikend, se nuk mundu me kalu vitin pa orë dhe njerë në Kosovë, po në masë që është nesër, dita kombëtare e Zvicrës, jam eftuar me një fest këtu, kështu që do të shfrytëzoj rastin edhe ti uroj Zvicrës për ditë lindje. Absolutisht, ne urojmë, është një prej shteteve tona mike, apo edhe mikpritëse të shumë Ashtu shqiptarëve. është. Kështu që absolutisht me shumë kënaqësi. Shqipe, Faleminderit faleminderit shumë për shumë. të bisedë. Faleminderit juve dhe shpresoj që e kalojmë një ditë të mbarë në gjithë Kosovën dhe ju përshëndes nga Zyrihi. Faleminderit shumë, nga ne ke përshëndetje. Do të këputemi tutje për Faleminderit shumë. edicionin.